Nga kjo hën, Shkodra do të ketë një qendër për shitjen e peshkut. Ajo do të ketë si synim disiplinimin e shitjes së këtyre produkteve. Investimi ka vlerën e 4.5 milion lekëve. Ministri i Bujqësisë vlersoi këtë investim si të domosdoshëm për Shkodrën. Synon që disiplinoj të gjithë pjesën e peshkut që edhe produkte peshkore që nxirren nga liçeni për të dalë në treg, në mënyrë që të kemi një përfitim maksimal për peshkatarët e liqshëm dhe t'i vëjmë fre të gjithë atyre që gjuajnë në mënyrë të paligjshme. Pra ky është dhe një instrument tjetër për të ndalur peshkimin e paligjshëm në liçenin e Shkodrës. Sipas ministrit, kjo qendër plotëson të gjitha standardet e sigurisë ushqimore dhe u jep mundësi peshkatarëve që të vendosin vetë çmimin e peshkut duke shmangur abuzimet nga ana e tregtarëve. Ngritja e kësaj qendre do të formalizojë më tej sektorin e peshkimit në liçenin e Shkodrës, ku ushtrojnë aktivitet rreth 450 peshkatarë, si dhe do të ofrojë të dhëna më të sakta për prodhimin.